Burat që kanë këto tre shenja horoskopi nuk i tradhtojnë kur gratë. Dashi. Dashi është i drejtuar në çdo gjë që ai bën, madje edhe në dashuri. Ata i afrohen gjithçkaje me logjik. Nëse ata ju thonë hapur se ata ju duan, kjo është me të vërtet e tillë. Gaforia. Kur një person në shenjën e gafores kërkon që dashuria të bëhet jashtëzakonisht mbrojtse, ata do të sigurohen që t'ua bëjnë çdo ditë të përsosur. Ata do t'ju tregojnë se ju duan kur ata e dinë se gjërat bëhen serioze. Mbrojtësi. Nëse kërkoni dashuri, këtu është shoku më i mirë. Ata preferojnë dikë që e di se do t'i impresionoj me inteligjencë sepse mbrojtësi është logjikë.